Kiara ditën e sotme shfaqet me një stil modern dhe duket kaq sharmante ajo eshte e veshur me një fustan gold i gërshetuar me gure e ndërthurje fijari fustani eshte i stilit modern por dhe shume sensual saqë Luizi mezi e ka pritur ta shofi Kiarën dhe menjëhere ka reaguar duke i bere komentin e tij epik ai shprehet se nuk preken me dore portokallet kete dimer vec nga ky set fotografik Luizi nenkupton shume me kete koment ku Ne vend të portokalleve që do të konsumojë ne stinën e dimrit apo kur është semur do të ketë Kiarën ne vend të tyre kaq të embel me kete sharm e kaq të bukur ciftit nuk i mungojne komentet dedikimet si dhe ngacmimet me njëri tjetrin që tregojne se kjo marrëdhenie është tejet e shëndetshme ata japin e marrin nga njëri tjetri Por Luizi ka cilesi sepse ai ia ngre vlerat grasë së tij ne piedestal e pra merrni shembull dhe ju të dashur ndjekës behun si cift jelli falni dashuri ndaj njëri tjetrit ne cift. Kiara njofton se çdo të diele ne oren nente fillon Portokallia ku mund ta shihni Kiarën live ne ekranin televiziv të humorit ne rolin e moderimit dhe role të tjera shtese i urojme lumturi ciftit dhe suksese të metejshme. Pë të rejat më të fundit nga politika bota sporti showbizi horoskopi mjekësi automjete dokumentare cështje sociale na ndiqni duke bërë subscribe ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh faleminderit nga stafi i Personazh.